Por ndërkohë në diskursin e presidentit Erdogan në atë konferencë të përbashkët me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, Kosova zuri pak vend deri diku ishte edhe periferike, më shumë hapësir ju dedikua Bosnjë-Hercegovinës. Faktikisht çfarë do të thotë kjo për Kosovën, që ndoshta po zbet pak sa mbështetja e Turqisë? Po, shikoni, shtetet e kësaj dhe të gjitha shtetet në këto pozicione që janë së pari për cilin interesat e veta dhe ku janë e keni vrejtur edhe në për takimet të ndryshme në vendin ku janë rëndësin më të madhe ja kushtojnë ati vendi, mirë po duke pasur për asyshe dhe raportin që kemi ne me Serbin, si jemi, une mendoj ashtu që është munduar që të mos e bëj si tem të madhe, por mos të harrojmë, sepse neve askush nuk do të na ndihmoj nëse nuk e ndihmojmë vetëm. Secili shtet së pari do të shikoj interesat e veta strategjike të sigurisë e pastaj ato ekonomike e politike e të gjitha. Prandaj une e shoh vetëm në këtë kuptim që kjo është edhe arsyeja pasi që është atje, ka bërë marrëveshje dhe pa dashur të hyrë në detaje. Ndërkaq, na mbetet neve që si shteti Kosovës dhe shteti i Shqipërisë, pra dy shtetet tona, që të koncentrohemi më shumë që të fuqizojmë shtetet tona në arena në planin ndërkombëtar, të ndërtojmë marrëdhënie dhe të avancojmë të marrëdhënie me shtetet të cilat në një farë mënyrë, sepse Turqia megjithatë nuk mund të anashkaluat, është një shtet i fuqishëm. Është një lloj fuqie ekonomike për pjesën këtu ku jemi. Kështu që unë mendoj që mbetet te ne që ta bëjmë punën tonë, të miremi ndoshta ajo që e komentuat ju në fillim, më pak me veten, po të miremi më shumë të jemi të bashkuar, unik së pari ndër vete. E keni parasysh që edhe ne si vetë dy shtete nuk kemi shumë raporte ashtu si do duhej të ishen, si do duhej pritej që të kishim. Pra të forcojmë ne dy shtetet tona në mënyrë që të ndërtojmë raporte më të mira strategjike për të mirën e kombit në përgjithësi.